Zjarri i rën prej më shumë se një jave në malsinë e kurbinit vjon të jetë aktiv. Sipas të dhënave zyrtare, deri tani janë ndjekur nga flakët rreth 200 hektar pyje në fshatrat Skuraj, Gallat, Vinjol dhe Mali Bardh, ndërsa ndërhyrja nga ajri që u realizua ditën e hënë nuk dha shumë rezultat, pasi vatrat e zjarrit janë të përhapura në disa drejtime. Pamullitari Miloti, Giovanni Niti, e konsideron të papranueshme neglizhencën e institucioneve përgjegjëse, të cilat nuk kanë ndërhyrë në kohë për shuarjen e zjarrit, duke bërë që situata të dalë jashtë kontrollit. E mallin tim. Tre ditë se jena me tim, jena tu punu me fëmijë, që mallin frymë timit. Është pamundur. Po si kam, po fakti është se duhet më ndërhyrë, nuk mund të lej një vend ku janë njerëzit që banojnë për një javë duke djek. Janë fëmit, ne jena duke bërë kampet verore, janë trohe e pushimit. Që prej rënjes së këtij zjarri, zona e kurbinit është mbuluar nga shtëllunga të mëdha tymi duke vështirësuar jetesën e banorve. Sipas të dhënave më të fundit, aktualisht janë tre vatra zjarri aktive, por që nuk përbëjnë rrezik për zonën e banuar.